Si shpjegohet se ndonjëherë fallxohet dindje të fshehtë? Po, kjo pyetje është pyetje me shumë rëndësi, sepse njohja së fshehtës është prej veçorive të Allahut Madhëruar, Zotit të botëve, në dorën e cilit janë fatet e krijesave. E nëse dikush tjetër veç Allahut Madhëruar di sadopak për kësaj të fshehte, atëherë kjo mund të përbëjë problem në lidhje me besimin dhe mund të bëhet shkak që robi ti mbështetet tjetër kujt veç Zotit ti. Allahu Madhëruar i ka treguar profetit ton sallallahu alaihi wasallam dhe i ka thënë në Kur'an: "Qul la ya'lamu man fi s-samawati wal ardi al-ghayba illa Allah." Thuaj o Muhammed njerëzve se nuk e di askush të fshehtën në qiell dhe në tokë përveç Allahut, Zotit të botëve. Dhe kjo tregon se fshehta është karakteristikë e Allahut Madhëruar. Mirë po, jemi njoftuar gjithashtu në librin e Allahut dhe po ashtu në fjalët e profetit sallallahu alaihi wasallam se Allahu Madhëruar ka në lidhje me krijesat një caktim të hershëm dhe që është shkruar në Lauh al-Mahfuz, pra në librin e ruajtur mirë, 50.000 vjet para krijimit të qiejve dhe të tokës. Dhe ky caktim i hershëm, kur të vijë momenti i ndodhjes së tij, atëherë lajmërohen me të me lajket, sepse dihet se me lajket janë zbatuesit e caktimeve të Allahut. Dhe në momentin që lajmërohen për të me lajket, atëherë, siç thot profeti sallallahu alaihi wasallam, shejtanët ngjiten njëri pas tjetrit për në qiell dhe për të vjedhur ndonjë prej lajmeve të qiellit dhe lajmet që kanë në dorë me lajket. Dhe qielli, edhe pse është i ruajtur me rojt e qiellit, kur Allahu Madhëruar do të provojë robët e tij me ndonjë gjë, atëherë e mundson që ndonjëri prej këtyre shejtanëve të arrijë të vjedhë diçka. Dhe siç thot profeti sallallahu alaihi wasallam, atëherë ai mund të shpëtojë rojeve të qiellit dhe e merr atë lajm që e ka dëgjuar prej me lajkeve dhe e përcjell tek të tjerët derisa arrin tek fallxorët. Dhe thot profeti sallallahu alaihi wasallam pastaj, ai për çdo lajm shton edhe 100 e tjera të pavërteta dhe kështu probabiliteti i asaj që arrin tek fallxorët është një e vërtet e 99 të tjera të gënjeshtra, pra 99% e fjalëve të tyre janë gënjeshtra që shoqërojnë një të vërtet të vjedhur prej me lajkeve. Kështu që ti bazohesh një probabiliteti të tillë nuk ja vlen. Se mundësia e saktësisë është shumë e vogël. Shumë e vogël. 99% gënjeshtra, një apo më pak se 1% janë të vërteta. Kjo është e para. E dyta, kush u shkon pas tyre e ka vënë veten në sprovë, sepse të shkosh pas tyre fjalëve, kjo mund të bëjë pastaj të çorientojë besimin tënd dhe të shkosh pas veprimeve të shthurura të shejtanëve dhe shërbëtorëve të tyre prej njerëzve. Dhe mund të bëjë që zemra jote të lidhet me dikë tjetër veç Allahut Madhëruar. Dhe prandaj thoshte profeti sallallahu alaihi wasallam, kush shkon te fallxorët dhe ja beson atyre atë që thot, atëherë ai ka mohuar atë që i ka zbritur Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pra ka cënuar besimin e tij dhe zemra e tij ka rënë pra pjesë e asaj sprove që Allahu Madhëruar ka dashur të provojë robët e tij. Nëse robët do të qëndrojnë me zemrat e tyre me Allahun, Zotin e botëve, apo me shejtanët dhe shërbëtorët e tyre. Dhe së fundi, njohja e të fshehtës, sidomos kur e fshehta përbën caktime jo të mira, sepse caktimet mund të jenë edhe caktime të mira, edhe caktime jo të mira. Dhe caktimet jo të mira, përveç se në momentin që ti mëson do hidhërohesh dhe nuk do ndryshosh asgjë në lidhje me atë që ka caktuar Allahu Madhëruar, ai do ndodh me patjetër, atëherë kjo mund të dëmtojë shumë rënd. Siç e dëmtoi faraonin kur mori vesh se dikush prej bëni Israilëve do jetë shkak që të shpërbëhet pushteti i tij. Dhe ai pastaj u shndrua në një katil dhe një vrasës mizor
për të larguar këtë caktim të Allahut, cilin nuk arriti dot të ruheshe prej tij dhe në fund fare e mbylli jetën si jo besimtar. Dhe kjo është pra krejtësisht e padobishme për njeriu dhe më mirë robi t'i laj gjërat ashtu siç ka caktuar Allahu Madhëruar dhe të shpreh në shtrimet e tij para Zotit tij me lutje dhe se nuk e kthen mbrapsht caktimin e Allahut Madhëruar veç se duaje, siç thot profeti sallallahu alaihi wasallam. Prandaj le t'i lëm fallxorët, le t'i lëm vajtjen pas tyre dhe të lidhim zemrat vetëm me Zotin ton dhe me duan për të.